Opozita përshkallëzon protestën nesër bllokim rrugësh në 12 qarqe të vendit. Basha takon kryemadhin dhe Idrizin, largimi i Edi Ramës kushti pa negociueshëm. Ish-ministri i jashtëm Bushati shpreh kritik për ecurinë e procesit të integrimit në BE, punë e pakryer, finalizimi i largët. Nën kryetari i CDU-CSU-s vendimi për Shqipërinë në shtator. Bankat i japin prokurorisë shifrën e saktë e eurove të grabitura në Rina, zbulohen 2 telefonat e përdorur nga autorët gjatë vjedhjes të regjistruara në emra invalidësh. Shtyu tenderin pasi shkarkoi drejtori në Alpetrolit, ministri Aballuku nis shitjen e 75.000 tonëve naftë. Transaksioni pritet të kapë vlerën e 2.5 miliard lekëve. Ushtria për leshet dhe protestuesit në Venezuelë, presidenti Maduro njofton dështimin e grushtit të shtetit. SBA akuzon Rusinë se po mban në pushtet diktatorin. BE deklaron zgjidhje politike. Të nderuar teleshikues, mirëmbrëma, ju përshëndes nga edicioni qendror i lajmeve në radio televizionin Ora. Opozita do të rikthehet nesër në protesta në rrugë. Ndryshe nga e njëjtja e kaluar, ish-deputetët dhe mbështetësit e opozitës do të zgjerojnë numrin e rrugëve të bllokuara dhe po ashtu edhe kozgjatja e protestës do të jetë më e madhe. Për të mësuar më shumë në lidhje me skenarin e opozitës në protestën e radhës, do të kemi tani një lidhje të drejtë për drejtë me gazetaren ton Fiorella Beleshi nga selia e Partisë Demokratike. Fiorella, përshëndetje. Mirëmbrëma Beti, ashtu siç e thatë ju, dita e sotme ka qenë një ditë e angazhuar për zotin Basha, pasi ka zhvilluar takime të shumta si paraditën me zonjën kryemadhe dhe me zotin Idrisi, dhe në orët e pasdites zoti Basha ka zhvilluar takime me aleatët për të dakordsuar edhe për detyrat për qeverinë tranzitore, si dhe për të dhënë porositë e fundit për protestën e nesërme që do të zhvillohet në orën 18:00. Ndryshe nga java e kaluar, Partia Demokratike bashkë me aleatët e saj të opozitës e ka përshkallëzuar këtë protestë ku rrugët do të bllokohen në 12 qarqe të vendit, ndryshe nga era e kaluar që ishte në 5 qarqe. Dua t'ju kujtoj që në qarkun e Kukës do të bllokohet ura e Drinit në hyrje të rrugës së Kombit, në Shkodër në pikën e rruga Shkodër-Koplik, tek mbikalimi i Milotit në qarkun e Lezhës, tek ura në kryqëzimin Burrell-Reshen Klosik qarku i Dibrës, tek Plepat në Durrës, në Tiranë tek sheshi Shqiponi, gjithashtu tek mbikalimi i Bradasheshit për qarkun e Elbasanit, tek hyrja tek rruga nacionale e Korçës, gjithashtu në Gjirokastër do të bllokohet kryqëzimi i rrugës Përmet Tepelen Gjirokastër, në Fier tek rrugja nacionale tek ura Ambrostar, ndërsa në Berat tek ura Vajgurore, ndërsa në qarkun e Vlorës do bllokohet hyrja superstradës Vlorë-Leva. Pra do të ketë një paralizim të gjithë Shqipërisë thuajse nga protesta e opozitës. Fiorella, a ka të dhëna për mënyrën se si do të shpërndajnë ish-deputetët? Çfarë informacione ka për vendin ku do të jenë vendosur kreu demokrat dhe kryetari i LSI-s kryemadhi? Protesta ditës së nesme Beti pritet të zgjasë rreth 2 orë, ndryshe nga ajo javës kaluar që zgjati 1 orë, ndërsa deputetët do shpërndahen të gjitha qarqet ku janë zgjedhur deputet në vitin 2017, ndërsa për zotin Basha dhe zonjën kryemadhi ende nuk është përcaktuar, nuk është vendosur se ku do të vendosen ditën e nesme, në cilën aks të bllokuar do të vendosen, pasi zoti Basha do të takojë nesër në orën 11 aleatët për të shpërndarë dhe për të dakordsuar për detyrat e qeverisë tranzitore, të cilët do të bëjnë të mundur një qeveri tranzitore për zgjedhje të lira, të ndershme, demokratike, pa Edi Ramën, ashtu siç e kanë tekstuar ato, pa Edi Ramën në krye të qeverisë. Po, Fiorella, ndërkaq çfarë po ndodh në kampin e mazhorancës pas samitit Berlinit? Dita e nesërme përveç Partisë Demokratike dhe aleatëve të saj, të cilat do kenë një protestë, do kenë bllokim rrugësh, edhe nga kampi mazhoritar do të ketë angazhime dhe politike nesër. Kryeministri dhe kryesocialisti Edi Rama ka thirrur grupin parlamentar në një takim, në një mbledhje në orën 10. Ai ka paralajmëruar të gjithë deputetët e Partisë Socialiste që duhet të vinë të gjithë në mbledhje për shkak se ka një fjalim të rëndësishëm për t'u dhënë atyre, ndoshta edhe për publikun me anë të RTV-s. Mirë, Fiorella Beleshi, unë falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë nga selia e Partisë Demokratike, ndërkohë që nesër të nderuar teleshikues, radio televizioni Ora sërish do të përcjell të gjithë protestën e opozitës në të 12 qarqet e vendit. Ndërkaq më herët, kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u ndal në zyrën e Monika Kryemadhit dhe Shpëtim Idrizit për të diskutuar për aksionin e opozitës. Kreu Demokrat njoftoi intensifikim të aksionit opozitar në ditët në vazhdim. Ai lajmëroi bllokime rrugësh, sikurse tham, në 12 qarqet e vendit ditën e njëjtë në orën 18. Paraditë e koalicionit opozitar do të shpalos edhe pikat e programit të qeverisë tranzitore. Partia Demokratike ka publikuar edhe rrugët që do të bllokohen gjatë protestës. Pas 2 vitesh bashkëpunim në opozit, Lulzim Basha i shkoi në zyrë Monika Kryemadhit për të diskutuar mbi përshkallëzimin e aksionit opozitar.
Ai tha se vendi është në një krizë të thellë politike dhe kushtetuese, ndërsa lajmëroi për protestën me bllokim rrugësh që opozita do të zhvillojë të njëjtën pasdite. Ne do të vazhdojmë aksionin ton në të gjitha planet. Nesër, nga ora 18, do të nis aksionin në 12 qarqet e vendit për bllokimin e akseve kryesore, si një intensifikim, si një përshkallëzim mosbindjes civile. Lulzim Basha i dha edhe një herë përgjigje kërkesës aleatëve të tij të qendrës së djathtë për të ulur në dialog me kryeministrin Edi Rama. Asgjë nuk ka ndryshuar në qëndrimin e opozitës bashkuar dhe të koalicionit ton politik, koalicionit më të madh, mazhorancës së re numerike, politike dhe morale të vendit. Largimi i Edi Ramës është kusht i panegociueshëm për të hapur rrugën dialogut politik. Pas takimit me Monika Kryemadhin, kryetari i Demokratëve shkoi në zyrën e shpëtimit drizit të PD-jus. Ku ne do bëjmë qartë gjithë shqiptarëve të gjithë fenomenet negative që ndodhin në zgjedhje, që nga intimidimi i votuesve, inkriminimi i zgjedhjeve, vjedhja e votave dhe mbi të gjitha përdorimin e shtetit ose më saktë pushtetit në zgjedhje. Idrizi ju përgjigj interesit të medias, sepse ai nuk është pjesë e partive që u takuan me presidentin dhe që kërkojnë tryez dialogu. Nuk kemi pas nevojë përveç aleancës me Partinë Demokratike që të potencojmë apo të kemi mundësira të tjera për të bërë pjesë opozitës bashkuar. Të njëjtën në orën 11, Partia Demokratike dhe aleatët e saj do të prezantojnë një program të detajuar se cilat do të jenë detyrat e qeverisë kalimtare, ku në thelb mbetet sigurimi i zgjedhjeve të lira. Ndërkohë që opozita vazhdon në skenarin e protestave duke deklaruar bojkotin ndaj zgjedhjeve nëse nuk largohet Rama, bindja demokratike nuk do të rivalizojë kandidatët e opozitës në zgjedhjet vendore. Koordinatori i kësaj force Astrid Patozi deklaroi se të djathtët e pavarur mund të dalin ishe si aleant për të rrëzuar Edi Ramën. Këto deklarata Patozi i shprehu nga selia e bindjes demokratike, nga ku nënvizoi se pjesëmarrja në zgjedhje është rruga e vetme për të rrëzuar qeverinë e kryeministrit Edi Rama. Shqipëria pritet të mësojë në shtator nëse do të hapen negociatat me Bashkimin Evropian dhe jo në qershor. Këtë e ka konfirmuar edhe nënkryetari i grupit parlamentar të CDU-CSU-s në Bundestag, për shkak se raporti i Komisionit të BE-s pritet të vijë pas zgjedhjeve europiane dhe deri në qershor është kohë e kufizuar për të marrë një vendim. Ai foli edhe për krizën politike në vend, duke apeluar partinë si motor demokratike të jetë pjesë e proceseve zgjedhore. Vendimi për hapjen ose jo të negociatave për Shqipëri Bushati ka rezervuar kritika ndaj qeverisë për procesin e integrimit. E ndjekim. Kryeministri Edi Rama nuk po ndeshet vetëm me kritikat e opozitës për çështjen e integrimit, por edhe brenda radhëve të tij. Ish kryediplomati Ditmir Bushati ka shprehur pakënaqësinë, ndërsa në rrjetin social Twitter shkruan se 15 vjet pas zgjerimit të Bashkimit Evropian, që u cilësua si një Big Bang, antarësimi i Ballkanit Perëndimor duket ende shumë i largët.
Sot shënohet 15 vjetori i zgjerimit të Big Bang të Bashkimit Evropian me 10 vendet e Europës qendrore dhe lindore. Një arritje historike pas luftës së ftohtë. 15 vjet më vonë pranimi në BE Ballkanit Perëndimor duket mjaft i largët, duke mos të i kaluar ende boshllëqet ekonomike dhe sociale, punë e papërfunduar. Ndërsa Lëvizja Socialiste për Integrim nëpërmjet Petrit Vasilit akuzoi jashtë për qeverinë, duke theksuar se lidhjet e saj korruptive dhe kriminale po pengojnë integrimin e vendit. Vasili shkon më tej duke akuzuar se është pikërisht Shqipëria që po mban peng edhe integrimin e Kosovës. Që kjo problematik shumë e rëndë në mënyrë të veçantë lidhur me migracionin dhe mungesën e kontrollit plot tjetës ekonomike të vendit që ka shtyrë këtë migracion dhe azil kërkuesit, qytetarët mësuan që Shqipëria është një nga problemet kryesore sepse Kosova, vëllezërit tanë në Kosovë, nuk mund të ecin përpara në procesin e liberalizimit, jo për shkak të tyre, po për shkak të Shqipërisë. Vasili u bëri thirrje shqiptarëve që të protestojnë pasi sipas tij vetëm largimi i Ramës i hap rrugë integrimit. Mësuesit, minatorët dhe shoqëria civile zhvilluan protesta në ditën ndërkombëtare të punëtorëve. Me këtë rast ata kërkuan nga shteti më shumë vëmendje, paga më të larta dhe përmirësim të kushteve të punës. Dita ndërkombëtare e punëtorëve në Tiranë u përkujtua me protesta. Mësuesit kërkuan më shumë vëmendje nga shteti duke apeluar për pagë më të lartë dhe rritje të cilësisë së arsimit. Jemi të shtypur, pa të drejta, të vjedhur dhe të varfëruar. Ne kërkojmë rritje 20% të pagës. Kushtet qia pune, mësues pa paguar, mësues stresuar. Në çdo qytet Shqipërisë mësuesat që vëmendshëm të fillojnë përballjen me ju. Në protestën e zhvilluar para Ministrisë së Arsimit, mësuesit thanë se ndihen në presion dhe se drejtorët janë të vendosur nga politika. Gjithë mësuesit janë të friksuar për vendet e tyre të punës. Pasi me drejtorët politik, vetëm presion e shohim në shkollat tona. Ne kërkojmë që ju të uleni në tryezë dhe të japim zgjidhje e probleme më shqetësuese së bashku. Ne jemi zëri mësuesve. Në reagimin për protestën, Ministria e Arsimit nënvizoi se rritja e përvitshme rrogave të mësuesve do të reflektohet në pagën e prillit që secili mësues do ta ketë në llogari këtë muaj. Protestë zhvilluan edhe minatorët. I bëj thirrje kryeministrit që më të ndihmojë sindikatat për të japë atë që na takon minatorëve, se ne nuk jemi partijak, si jemi leva partie, ne duam vetëm drejtat tona. Ndërkohë, organizata politike theksoi se për shkak të mungesës së kushteve dhe sigurisë në punë, për gjatë 6 viteve të fundit kanë humbur jetën 112 punëtorë. Situata e punës edhe punëtorëve, drejtat punëtorëve në Shqipëri është katastrofike, domethënë. Vetëm javën e fundit kanë vdekur spaku 4 punëtorë në punë. Sipas një raporti të Eurostat, rezulton se në një vit shqiptarët punojnë rreth 200 orë më shumë se punëtorët e vendeve të Bashkimit Evropian, por marrin vetëm 25% të pagës së këtyre të fundit. Shumë punëtorë të ndërtimit gjenden edhe në një maj të papunë. Ndonë se qeveria i ka mshuar fort kurseve profesionale, duket se të tilla profesione po hasin vështirësi. Sipas të dhënave zyrtare, 12.3% e forcës punëtore në Shqipëri është e papunë. Një maj, dita e punëtorëve e gjen me Metlaçin të zona e ushtarit të panjohur në kryeqytet, prej më shumë se 10 muajsh. Kërkimi i tij për një vend pune nuk ka pasur rezultat. Edhe këtë ditë Mehmeti endet me shpresën se dikush do t'i ofrojë një punë në ndërtim. Mund të vinë 1 ose 2 veta në ditë. Ato 2 veta janë 100 punëtorë, ka të marrë më parë. Unë sa më ka puna. Mehmeti, baba i 10 fëmijëve, tregon se është regjistruar edhe në zyrën e punës, por nuk e ka thirrur askush deri më sot. Të ardhurat e vetme të familjes vinë nga 2 fëmijët e tij. Për krye familjarin, pesha më e madhe mbi supe mbetet kthimi në shtëpi pa siguruar asnjë të ardhur. Duke pritur gara 6 mjesë ndjen 15 ditë. Sot keni shpresë se do të gjeni punë? Zoti e di, na zdim ja. Ndërsa në Fier për të dytin vit radhazi, vetmi njeri që protestoi në ditën e punëtorëve ishte Edmond Hoxha me një pankart në duar ku ironizoi kryeministri Rama dhe çdo politikan që sipas tij ka neps për pushtet. Skënderbeu jon i asaj botës çuditërave premtoi një 300.000 vende pune, po shikoj njerëzit që han fara gjithë ditën, se njëri nuk shikoj që të punoj, ose nuk kanë dëshirë.
Prej 1 maj të vitit të kaluar, Edmondi numëron ditët e punës me gishta, por megjithatë ai nuk dëshiron të gjejë mundësinë e punësimit jashtë Shqipërisë. Gjithë thonë, "Hajde ikim, unë nuk dua të lëviz." Zyrtarisht 12.3% e forcës punëtore është e papunë në vendin tonë. Papunësia arrin 23% në moshën 15 dhe 29 vjeç dhe 9.2% në moshën 30 deri në 64 vjeç. Ndërkohë 1 maj u shoqërua me protesta në shumë vende të botës, në Paris protestuesve ju bashkuan edhe jelekverdhët, ndërsa autoritetet mobilizuan 7.400 forca policie për të siguruar protestën. Miravet janë mbledhur edhe para parlamentit në Athinë, ndërsa në krye të tyre qëndronte ish ministri i financave Varoufakis. Mira protestuesve bankat e nivelit të dytë, por bankat nuk kanë vënë ende në dispozicion të hetimit numrin e serisë së kartmonedhave të grabitura. Gjithashtu të dhënat e marra nga kompaninë celulare kanë përcaktuar 2 numra telefoni që janë përdorur afër vetngjarjes në momentin e grabitjes. Të 2 numrat rezultojnë në emër të 2 invalidëve. 22 ditë nga grabitja në pistën e Rinasit, prokuroria ka përcaktuar shifrën zyrtare të parave të marra nga dërgesat e 3 bankave të nivelit të dytë. Në relacionet në që bankat i kanë dërguar grupit hetimor, shifra zyrtare e grabitur llogaritet në 6 milion euro, nga e cila nuk është bërë mundur të gjendet asnjë gjurmë, por ende nga bankat grupit të hetimit nuk është vënë në dispozicion numri i serisë së kartmonedhave të grabitura për të përcaktuar nëse ato janë rihedhur në treg. Gjithashtu hetuesit mësojnë se kanë përcaktuar dhe 2 numra telefonik, të cilët dyshohet se janë përdorur ditën e ngjarjes nga grabitësit për të komunikuar mes tyre. Ata janë kapur nga antena celulare pranë vendit ku ndodhi grabitja dhe sipas verifikimeve rezultojnë se janë në emër të 2 personave invalid. Grupi i hetimit është fokusuar kryesisht në zbulimin e autorëve, ndërsa ende nuk ka nisur me marrje në pyetje të personave që mund të kenë përgjegjësi për sigurinë e aeroportit, të cilët do të hetohen për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Deri tani në lidhje me këtë akuzë është bërë sekuestrimi të gjithë dokumentacionit të kompanisë që merrej me sigurinë e aeroportit, si dhe korrespondencën që ka patur me aviacionin civil dhe policinë e shtetit kryesisht pas grabitjes së mëparshme. Në lidhje me grabitjen e 9 prillit në Rinas, policia ka arrestuar 6 persona dhe disa të tjerë janë shpallur në kërkim. 3 muaj pas vrasjes së ish policit Arben Bilali, policia e Tiranës ka arrestuar një 47 vjeçar të dyshuar si të përfshirë në këtë ngjarje. Ky person dyshohet se ka siguruar automjetin e autorët e ekzekutimit të 50 vjeçarit Bilali. Vrasja e ish policit u regjistrua pas ditën e 30 janarit, ndërsa ende nuk ka të ndaluar të tjerë të dyshuar si ekzekutor. Dyshimet kryesore janë për një seri akmarrjesh, pasi viktimës janë vrarë më parë edhe 2 vëllezër në vitet 97 dhe 2010. Disa akse të rëndësishme rrugore janë në gjendje të shkatruar në prag të sezonit turistik. Ministri e Infrastrukturës Belinda Balluku ka harruar të mirëmbajë disa nga akset kryesore në vend. Ky është edhe shqetësimi i biznesit shqiptar. Kreu i Konfindustrisë Buxhuku deklaron se mungesa e mirëmbajtjes është kthyer në problem për zhvillimin ekonomik dhe investimet e huaja. Ministria e Infrastrukturës ka harruar që të mirëmbajë disa nga akset kryesore rrugore.
Në prag të sezonit turistik, Ministria Belinda Balluku nuk ka marrë asnjë mas për disa akse rrugore të rëndësishme. Gjesh Buxhuku, administratori i Konfindustrisë, bën me dije se shqetësuese për bizneset është gjendja sidomos në akset Gosë-Rogozhin, Tiranë-Ndroq dhe përmet Çarshov. Në fakt, infrastruktura rrugore është në një gjendje të vështirë, nga shqetësimet që kanë ardhur nga bizneset. Mund të veçojmë disa akse të cilat janë megjithmonë në gjendje të vështirë. I pari është aksi me rëndësi kombëtare në rrugën Plepa-Rogozhin, në segmentin Gosë-Rogozhin. Praktikisht jemi në prag të fillimit të shkatrimit të rrugës, nëse nuk do të ndërhyjet menjëherë. Po kështu mjaft shqetësues është aksi përmet Çarshov, i cili praktikisht është i shkatruar, nuk ka qarkullim, duke falimentuar bizneset. Konfindustria vlerëson se duhet që të bëhet rishikimi i strategjisë së shpërndarjes së financimeve buxhetore dhe kontratave koncesionare PPP për sistemin rrugor shqiptar. Duhet parë një rishikim i strategjisë për të kuptuar se çfarë bëhet me shpërndarjen e fondeve buxhetore dhe njëkohësisht për ato kontrata PPP, të cilat janë të rëndësishme, por kërkojnë ka një kozjatje të gjatë të ndërtimit të tyre dhe njëkohësisht kanë me vlerë të lartë. Bizneset shprehen të shqetësuar për impaktin që ka në ekonominë shqiptare gjendja e infrastrukturës rrugore. Natyrisht është një shfaqje jo e mirë për imazhin e vendit, jo vetëm për turistët që vinë, por edhe për bizneset e huaj dhe për investitorët e huaj. Që prej janarit në vend nuk ka asnjë kantier të ri të hapur në infrastrukturë, ndërsa ka munguar pothuajse totalisht mirëmbajtja në akset kryesore në vend. Alpetroli do të qesë 75.000 ton naftë bruto në tenderin që do të zhvillohet në 3 maj. Procedura ishte parashikuar të kryej më parë, po Ministria Balluku largoi nga detyra kreun e Alpetrolit Kastriot Bejtaj, duke e zëvendësuar me Dritan Spahiun. Shitja e naftës pritet të kapë një vlerë prej 2.5 miliard lekësh. Tenderi Alpetrol për shitjen e 75.000 ton naftë bruto do të zhvillohet në 3 maj. Sasia e karburantit e nxjerrë për shitje ndodhet në pikat e lëvrimit të stacionit në Usoj, Visok, Gorisht, Zharrës, Kuçov dhe Amonic dhe vlerësohet se kap një vlerë prej 2.5 miliard lekësh. Vendimi vjen vetëm 2 muaj pas shkarkimit nga detyrat të drejtorit të Alpetrolit Kastriot Bejtaj. Madje në atë kohë u aludua se emëroi në vend të tij Dritan Spahiun pikërisht për këtë tender, i cili kap një vlerë të konsiderueshme. Më parë Spahiu ka mbajtur detyrën e drejtorit të politikave hidrokarbure, por është shkarkuar nga ish-ministri Damian Gjignuri pas akuzave për abuzime. Ndërkohë Kastriot Bejtaj, drejtori i cili u largua nga drejtimi Alpetrol, është një geofizikan i njohur, ish drejtues si Shell dhe Petromanas dhe ka një eksperiencë të madhe në këtë fushë. Alpetrol sapo ka miratuar planin strategjik të prodhim shfrytëzimi, strukturën dhe planin e masave, ndërsa për 2018 rezulton kompania shtetërore me fitimin më të lartë. Gjatë vitit të kaluar, Alpetrol arkëtoi rreth $23 milion nga i njëjti ankandi zhvilluar për shitjen e një sasie nafte bruto prej 56.000 tonësh. Alpetrol është shoqëria shtetërore e naftës e themeluar në prill të 99-s, e cila trashëgoi të gjitha asetet dhe vetë burimet e naftës në Shqipëri. Mungesa e unitetit evropian po pengon përparimin e Kosovës drejt Bashkimit Evropian dhe